Mirë vazhdojmë emisionin në shtëpin ton, jemi duke folur sot për kriprat dhe lojet e saj dhe mënyrat e përdorimit. Për të folur më gjërësisht për aromaterapin, sot kemi të ftuar në studio Merita Kotorin. Përshëndetje Mirsel. Merita, mirë se erdhe. Tavolinën e ke bërë shumë të bukur, e ndoqëm edhe në një pjesë më përpara, po tani duam që të na i tregosh specifikisht çfarë kemi në tryez. Atëherë në tryez kemi sill produktet me bazën e kripos. Është një krip. Edhe ngjyrat janë të bukura, apo jo Flore? Mua më pëlqen shumë se si janë ndërthurur në fakt, se shohim të të thyerin me të verdh, me këtë. Ua një zëm ndihmo pak çfarë ngjyrë është kjo? Jo, jo, jam betonik, po, jo, po, nuk i dalloj mi. Është ngjyrë lila. Lila, lavender. Atëherë është lavenderi që rritet në fushat tona. Dhe është edhe i trajtuar këtu në produktet. Flasim për kripën, kemi një ndërmarrje të mrekullueshme në Vlorë që prodhon një krip speciale. Ato idenë e aromaterapisë e pritën shumë mirë, u entuziazmuan dhe bravo për këtë nisëm që keni marrë. Produkti është i certifikuar me ISO, kripa, domethënë që del nga vaskat. Ideja jonë atyre u la shumë brez dhe janë gjithmonë të impenjuar që të na nxjerrin kristalet sa më të mira për të bërë ne kripën aromaterapi. Aromaterapi është vajrat esenciale. Vajrat esenciale që prodhohen të gjitha në Shqipëri, nisur nga levanderi, nga sherebela, nga dafina, të gjitha këto dhe shumë të tjera bim. Me produkte shqiptare dhe me krip shqiptare nga jo e në artës mirë. Vlen për të theksuar, sepse kjo ishte dhe ideja e produktit kur ne nisëm në fillim, produkt 100% natural shqiptar. Në vajrat esenciale i eksportojmë në Amerikë, Mediterane, është partneri jonë, janë të certifikuar me DSDA, dhe të gjitha janë për eksport në Amerikë. Falë, ne që s'dim anglisht, çfarë është DSDA? Është certifikimi i vajrit esencial që e presin në një nga kompanitë të njohura. Pra, kuptoj, nëse nuk ka këtë certifikim, nuk mund të eksportosh. Është vetëm për eksportin, patjetër, pa këtë certifikim ai nuk eksporton. Përpara se t'ju lindë juve si ide, ka ekzistuar aromaterapia në Shqipëri? Aromaterapia jo, madje edhe në Evropë ka 20 vite që është si shkollë, në Amerikë po, ka goxha kohë që e kanë si trajtim. Do të thënë kjo është e huazuar si kulturë letë. E huazuar. Po që te ne ka ardhur shumë bukur sepse ne kemi produktet tona. Kemi, do të thonë ne i çojmë atij produktet tona dhe pse jo ta përdorim produktin për veten tonë. Shkruaj vepër. Do të thonë ta kesh edhe mos ta bësh vetë. Kripa ka një mrekulli në trupin e njeriu, do të thonë të gjitha mineralet që janë komplet nga kripa natyrale e Vlorës, duke u pasuruar dhe me vajrat esencial, japin një efekt shumë të mirë në lëkurë. Në momentin që bën një skrap, ky është skrapi i trupit. Një lloj skrapi që kemi bon ne këtu. Pastrimin e komplet qelizave të vdekura të trupit, duke hapur porët, duke përfitur shumë mirë këtë produkt dhe duke ndonjë një lëkurë të gjallëruar, një lëkurë të kuruar, të hidratuar dhe shumë të butët. Sidomos kjo pjesa tani e njëza mbas plazhit ku kanë filluar na dilte ngjyra e plazhit është perfekt për. Ajo është perfekte, po. Në fakt më kujtohet kur kemi qenë të vegjël, kur shkonim sidomos në jug ose në Vlorë, në Vlorë ose në Dërmi, thuaj që për shkakun u lave, mos e laj, mos e laj kripën, laj të nesërme sepse të bën shumë mirë, të kujtohet. Jo, po qesh me këtë. Po qesh me faktin që ti paske shkuar në Dërmi që e vogël. Vlorë, prandaj kalova tek Vlora. Atëre kripa ka 83 minerale. Domethënë, mund ta imagjinosh se çfarë efekti jep ajo në trupin ton. Pastrimi i poreve, në fakt rekomandoj ndohet çdo darkë në një vask për të bërë një banjë me kripën me lavandër, e cila të duron një relaks dhe një gjumë shumë të qetë. Në fakt, ndikon shumë tek gjumi aromaterapia veçanërisht. Veçanërisht, po. Përsa i përket kësaj lloj kripe, çfarë përdoret? Sepse e shoh që është ajo kripa në momentin e saj fillestar me kristalet e dura dhe shoh që përmban erza, përmban një produkt tjetër në brëndësi. Kripa pasurohet me vajrat esencial plus mineraleve që ajo ka të vetat natyrale. Vajrat esencial dhe ngjyrusi që duket aty jeshil është nga vetë bimët, ngrirja e gjetheve të dafinës, po themi ose të rozmarinës, të bredhit. Në rastin konkret ajo është me bredh. Tani, më shpjegoj diçka, edhe vajrat për këmbët. Vajrat esencial janë produkte që gjenden në produkte që prodhohen në Shqipëri. Pavarësisht se ne i kishim për eksport, po tham se jo ne këtu që po i prodhojmë vetë. Levanderi rritet në Shqipëri. Elikrisma ka një terren shumë të mirë sepse është bimë mediterane dhe në bregun ton rritet shumë mirë. Është bima e pavdekshmërisë, të cilën ne e implementojmë në kremra dhe në vajra për që do të thotë na e mban lëkurën ton gjithmonë të re, larg plakje, super të kuruar, të hidratuar, të shëndetshme. Po.
Dhe shumë shumë që janë për trupin edhe për këmbët, për zonat më të ashpra, për fytyrën. Përdoret kripa? Për fytyrën, në fakt skrabet e fytyrës janë me sheqer, me bazën e sheqerit, sepse kripa është pak më ashpër për fytyrën. Për trupin, po patjetër, vetëm me krip janë, të thash bën një detoksifikim të lëkurës në mënyrë të mrekullueshme. Ne e kemi çuar në shumë qendra bukurie këtu në Tiranë dhe e kanë përqafuar shumë mirë produktin, janë shumë të kënaqur dhe klientët kanë filluar ta kërkojnë. Është gjithçka natyrale. Kjo është ajo që e bën të veçantë. Është 100% natyrale. Një këshill fakt shumë i mirë vjen edhe në sezonin që flasim aroma terapia, sidomos me kripën, nëse ne hedhim për këmbët, sho zakonisht gjatësinë së dimrit i bëjmë më shumë ato trajtime sepse këmba qëndron e mbyllur, këpuca që e vret dhe bëjmë mirë që ta trajtojmë atë me këtë lloj kripe. Shumë e rekomanduar, pasi trupi gjatë gjithë ditës thith pa pastërti, ndihet i lodhur dhe një banjë me kripën i bën një efekt të mrekullueshëm. Me ujë të vakët i largon të gjithë toksinat, po mund ta hedhësh në ujë të ngrohtë. Një 200 deri në 300 gram apo dhe pak më shumë nuk ka asim problem sepse ajo kripësh. Pra duke pasur parasysh. Dhe trupi e përthith në mënyrë perfekte, duke i relaksuar e duke i nxjerrë të gjitha toksinat e ditës dhe duke marrë atë qetësi. Duke pasur parasysh të gjitha efektet negative që ka kripa në shëndetin tonë të brendshëm, është komplet e kundërta. Ajo shpreha pjesa e jashtme. Gjella me kripë dhe kripa me kara, në fakt në këtë rast është e kundërta. Mundohemi ta përdorim sa më mirë në këtë mënyrë. Pasi në të ngrënë e kemi pak të reduktuar, por marrja e kripës në këtë mënyrë është shumë e rekomanduar. Tani unë se kuptoj. Ky është një kristal kripe i cili është i papërpunuar, pra kështu është gjetur. Po, ashtu del nga vaskat e kripës, mbillet, korret në quhet korrje. Do të thënë në momentin kur dezutrëm ose korret kripa. Vaskat u mblidhet kripa në periudhën e gushtit. Atëherë është periudha kur ato i mbledhin. Dhe këto janë kristalet e pastra që ne i përdorim për aromaterapinë. Mund të përdoret edhe në gatim? Po, patjetër, është është komplet natyrale me gjithë mineralet. Na provosh pak njëherë? Kanë laboratori atje ishte i mrekullueshëm dhe të gjitha analizat me mineralet që përmbajnë, unë tani nuk i them do të gjitha, po kishte 83 minerale që janë një mrekulli. Nëse e vendosim edhe këtu në ambientet e shtëpisë, është shumë mirë gjithashtu. Përdorimin e tash vetëm me një dozë të vogël kripe në një vask mund të japë një efekt të mrekullueshëm, duke duruar një lëkurë super të butë, super të trajtuar. Si mund përdoret tjetër në përveç pjesës së skrabit, pra cila është lloji tjetër i aromaterapisë të themi? Këto janë mënyrat që kemi sjellë ne. Domethënë vajrat esenciale dhe skrabin. Skrabi është i pajisur me vajra esencial dhe me vajrat e shtrydhur që kemi të bajameve, të arrave, ato shtrydhen të gjitha në të ftohtë dhe në një përzierje sipas interesit të individit. Po. Një përzierje që mund ta bëjmë edhe vetë në shtëpi, po. Ky skrab është për përdorim të kushteve shtëpiake me një përzierje në mënyrë të njëtrajtshme mund ta aplikosh shumë lehtë. Me vajin e bajameve, me vajin e ulirit dhe i bëjmë një skrab shumë të mirë disa pjesë të trupit. Shumë e thjeshtë me çmim të arsyeshëm. Dhe kjo është ajo që aromaterapia e sjell, është çmim cilësi, është një raport shumë i mirë. A ka gjasë që kripat na bëjë alergji? Nuk, për kundra si kripa është kundra alergjive. Në rregull. Rekomandohet për përdorim të rrugëve kush ka probleme me astmën apo probleme alergjike, rekomandohet për rrugët aspiratore. Tani sigurisht ju nuk do të tregoni formulën, sepse ndryshe bie që të alimentoni. Po cila është një formulë thjesht ku njerëzit me vetëm nëpërmjet kripës dhe le të themi dhe vajrave esenciale mund ta përgatisin në shtëpi për të përfituar le të themi një lloj skrabi. Një gjë shumë thjesht nga ana jote. Gjë e thjeshtë. Në fakt është një shkollë që është bërë për përzierjen e këtyre. Ka një raport të caktuar për aromaterapinë, patjetër është bërë shkolla dhe nëpërmjet lekcioneve. Tani ti thua që ne ata që janë në shtëpi të shkojmë në shkollë. Nuk them që ato që janë në shtëpi të shkojnë në shkollë, po të vinë të marrin produktin dhe kanë akoma më të thjeshtë, sepse ato merren me vajrat esencial. Ato kanë një raport të caktuar, carry roll, vajra esencial, që përzihen dhe japin ato efektet e duara në lëkurë. Pra nëse unë marr pak kripe dhe jep pak vaj ulliri, nuk mund të quhet një lloj skrapi. Jo, mund ta bësh një lloj skrapi aty. Këtë isha duke kërkuar nga ne. Unë të rekomandoj që të vini në aromaterapi dhe atë nuk e diskutoj. Dhe ta shijoni produktin. Sidomos tani që jemi pas palestrës. Dhe disa mirë do të na vënte. Na hapen ato poret. Detoksifikues si papara për trupin. Ka aromë shumë të celulit, gjithçka. Ka aromë shumë të fortë. Elikrisma është në fakt e përdorim për kremrat. Kemi dhe skrap me elikrisëm, që është e quajmë anti-age, sepse është për moshën pas 35. Lufton plakjen. Efekt shumë të mirë në rigjenerimin e lëkurës.
është bim që rritet në zonat tona. Bëhet shkolja dhe distilohet. Distilohet, është një nga bimet që dytë po të dëgjosh, kremin me helikrisëm është super i shtrenjtë në përbot, në kohë që ne e sjellim me produktet tona naturale në aromaterapi dhe ka një çmim të suportueshëm nga gjithë konsumatorët. Tani, aromaterapinë ne mund ta bëjmë edhe vetë në shtëpi, ju thash që mund të bëjmë këmbët, mund të bëjmë vaskën në një mënyrë tjetër për të bërë aromaterapi me krip dhe me produktet që kemi në tryezë. Skrapi i trupit, kripa në vask, këto janë metodat që ne kemi sjellë deri tani, nuk është se ka ndonjë përdorim më të veçantë në lidhje me kripën. Tani, pse janë, jam kurios, pse janë ngjyra ngjyra? Pra, kjo është në varësi të përzierjes së produktit dhe themi kripës me ingredientë. Kripën e kemi nxjerrë në fakt për festën e Shën Valentinit, është 50 Shades of Aromatherapy. O, Anjeza. Me të kuqe. Anjeza, te këtë ju dhurat. Tani ti me këtë sot dhe na thuash efektin nesër kur të vish në punë, më rrash? Ngjyra, po, efekti është i ndjeshëm. Po nis trajtime deri në shkurt. Ngjyrat ju tregova, më parë janë në të vajt esencial. Në momentin këtu e kemi me levander dhe thash dhe ngjyrimi i kripës vjen nga ngrirja e lules, është një ngjyrim natural, nuk ka ngjyrës tjetër. Kjo është një krip afrodiziake. Tani, çfarë ka aty brenda që është afrodiziake? Çfarë përbërës është ka tjerë? Afrodiziake e thot vetë fjala se çfarë ka kripa. Është prodhuar fiks vetëm për atë ditë. Ndërkohë që vazhdojnë ta kërkojnë dhe është akoma në dyqan. E pas kanë bërë me kështu Anjeza me karkaleca ditë. Se ngjyrën ashtu e paska. Po, ja, do isha kurioz në fakt për vitri ç'mund të kishte ndonjëlloj në lloj produkti për aromaterapi. Kemi me pish. Me pish, pish që është bredh i butë, bredh i egër, janë të dyja llojet e pishave këtu. Ti i ke gashkuar mendja për çdo gjë, edhe për çfarë ishte me njerëshme, nuk është se u mendova shumë. Patjetër, patjetër. Domethënë ju edhe personalizoni në varësi të festave. Një vit e gjysëm që operon në Shqipëri dhe deri tani jemi shumë suksesshëm. Jam kurioz, nëse un vi le të themi pranë jush dhe duhet të bëj një porosi në varësi të aromave që un pëlqej. Po, ne kemi nxjerr goxha produkte të personalizuara në bazë të kërkesave të kemi çuar disa shëmbull të vajrave të miksimeve dhe ato aromë që ato e kanë pëlqyer, e kanë marrë dhe e kanë të personalizuar. Anjeza, më fol pak për natyrën tënde. Çfarë natyrë je, çfarë aroma ke qef? Si mund t'ja kombinoni me anjezës një aromë tjetër? Unë më pëlqen shumë me livandë edhe ngjyra gjithashtu, por edhe ajo me bredh do më pëlqente shumë që afrohet stina e dimrit duhet jetë shumë e mirë. Shumë të mirë. Me efekt të fort, drejt për së drejti në lëkurë. Levandri ka një efekt relaksus, e ndjen, do më thënë në moment. Edhe atë parfumin e ka shumë të mirë. Shumë. Levandri është gjithë. Dhe më vjen shumë që janë mbjell fushat të tëra në vëndin tonë. Fushat janë mbjell, në moment janë gjithë gjithë kohës në vëzhgim lullë në bimën se si rritet. Dhe sa vjen periudha e distilimit. Më kujtoja se kishim levandë vetëm në Francë. Jo, kemi goxha fushave në Shqipëri, në Tiranë madje. Këto janë fusha që ju kujdeseni, mbillni vet apo shkoni dhe i merrni tek partnerët? Mediterane është partneri jon që na asocion me vajrat esenciale. Vajrat esenciale që prodhohen për eksport, por ndërkohë ne kemi ekskluzivitetin për aromaterapinë. Ndërkohë përsa i përket kripës, ne kemi parë forma të ndryshme të saj, gjithashtu edhe për të thithur lagështirën. Kripa ndihmon shumë nëse e vendosim në disa ambiente të shtëpisë, por është ka efekti antialergjik që flasim për kripën. Po të lexosh më gjerë, domethënë kishte një përdorim mjaft të mirë dhe për antialergjinë, madje për sëmundjet respiratore. Kështu që ta përdorim sa më shumë kripën, mundësisht ta evitojmë atë të gatimin. Kripa ka super efekte nëse përdoret sigurisht me masë edhe me, domethënë un kam lexuar edhe një material që deri diku ajo, po jo kjo kripa jon, pa dashur të ofendoj kripën tonë, sidomos ajo indiane, ajo e zeza, nuk e di se si quhet, kuronte deri dhe histerin. E ke vënë sa i qet jam se kam marrë një kap krip nga India. Ndërsa un po lexoja, me të drejtën, efektet me çfarë ta zëvendësojmë kripën. Mua më pëlqen shumë kripa dhe mësova që mund ta zëvendësojmë ato duke hedhur më shumë piperin, duke hedhur më shumë gjethe dafine, duke përdorur sojën, dhe kështu që kripën le ta përdorim më shumë si aromaterapi për t'i bërë mirë lëkurës dhe në një farë mënyrë të mbajmë edhe shëndetin, zemrën, gjithashtu dhe trupin në formë. Dhe për të mbajtur florin urtë, që të marrë kripa indiane. Kemi kripën shëgjare me çaj kamomili, me levandër është super përqetësi. Edhe me levandër gjithashtu. Edhe në fakt mesazhi i parë që përcolli Merida në studio ishte
që kripa dhe aromaterapia me krip na bën shumë mirë që të bëjmë një gjumë të mirë dhe të qetë. Do të thotë që na qetëson shumë, na qetëson sepse do të largojë gjithë toksinave, hapjen e poreve, përthithja e kripës. Ajo pastaj mban qelizat të hidratuara dhe kështu lëkura është goxha. Sigurisht që zëvendëson në fakt edhe plazhin për ato persona që kanë nuk kanë pasur mundësi në një kohë shumë të shkurtër. Marrin gjithë pjesën e mineraleve dhe të gjitha vajrat esenciale që kanë një efekt të mërzitshëm. Merita Kotorrit, falenderojm shumë që ishe me ne. Anjeza, nesër mos haro atë fikseshin. Faleminderit, faleminderit. Ishte kënaqësi, Merita, për këto produkte kaq të këndshme, me ngjyra të bukura që të bëjnë shumë për vete. Ne femrat sidomos jemi shumë të përkushtuara për sa i përket kozmetikës, skrapeve, masazheve, të flore të përgjithshme. Ne jemi vetëm një femra. Edhe mua m'pëlqejnë shumë, e kam provuar skrapin para ca kohë, nuk e kisha provuar kurrë në jetë, po mendoj që nuk do të harroj gjithë jetën dhe do përpiqem ta bëj sa më shpesh. Ishte super, super efekt. Mirë, do të ndjekim një klip tani që na tregon për kripën aromatike në estetik, më me detaje. Jemi zhvendosur në një tjetër hapësirë ku do të flasim sërish për kripën ata aromatike, por jo vetëm, do të tregojmë disa sekrete se si mund ta përdorni kripën estetike apo në kushtet e shtëpisë apo jo, Sara. Mirëseerdhe Dasha. Mirë se u gjetëm, jemi me Sara. Për temën. Faleminderit shumë. Do të jemi me Sara, mikesh tashmë në programin në shtëpinë tonë dhe mirëseerdhe në sezonin e ri, nuk kemi takuar për këtë sezon. Është të mbar për të gjithë ne. Faleminderit shumë. Sara, ne kemi folur dhe kemi qenë bashkë kur kemi diskutuar për kripën e Himalajave, shumë po shumë të mirë për organizmin, por gjithashtu edhe për efektet që ka për pamjen tonë të jashtme. Absolutisht, një produkt që është cilësor për organizmin ton, nuk mund të mos jetë cilësor edhe për lëkurën ton. Kështu që ne do të trajtojmë sot kripën e Himalajave, por në formatin të aromatizuar, do shikojmë si mund të përgatisim receta të thjeshta. Kemi fatit, kemi dhe një produkt pak më specifik sot pranesh, do e prezantojmë në vazhdimësi, dhe do shikojmë më kryesorja për çfarë na hyn në ndim, sepse pjesa relaxit është pjesa lux, le të themi, por jo të gjithë e kemi mundësinë, por në rast se kjo lidhet edhe me shëndetin, pra benefitet janë shumë të mira. Jemi në stinën e vjeshtës, alergjit janë prezente, kështu që do doja ta ndisja edhe me këtë pjesë, domethënë duke theksuar që haloterapia na vjen në ndihmë kryesisht për pjesën respiratore, le të themi, pastaj normalisht që përfshin edhe ekzemat, psoriazën, dermatitet të ndryshme. Ti shikojmë me radhë se si mund t'i trajtojmë ato. Sigurisht do të ndalim të gjitha me radhë për të dhënë informacionin sa më të saktë tek ata që na ndjekin nga shtëpia, por në ndryshim nga kripa normale, ajo aromatike, çfarë ndryshimi ka me zyave dhe efektet kryesore? Në rast se do ta quajmë kripë normale, normalisht që ne këtu referohemi te kripës së detit, pra kripës së jodizuar, edhe ajo e kemi përmendur sërish që është një krip shumë e mirë, ndërsa kur flasim për kripën e Himalajeve, duhet përmendim që po flasim për 88 minerale që ajo përmban dhe për gjurmë elementësh të shtuar. Pra është një krip që është e pasur në kalcium, hekur, magnez, bakër, janë shumë veti që e bëjnë atë ndryshe, le të themi, nga kripa e zakonshme. Ndërsa kur flasim për kripën e aromatizuar, këtu na vjen në ndihmë vajrat esencial, benefitet e tyre janë antiinflamatore, antibakteriale, kështu që normalisht le të shikojmë dhe për specifika të ndryshme të lëkurës ose të pjesës respiratore, se cilët vajra na ndihmojnë më tepër. Dhe ne i kemi të gjitha këtu në një tryez, dekoruar shumë këndshëm nga stafi juaj. Dhe nga do t'ja nisim? Atëherë, mendoj në fakt se më i përshtatshëm për stinën, le të themi që është vaji eukaliptit. Që kemi këtu? Po. Është vaji esencial i eukaliptit, esencat janë gjithmonë shumë të forta, përdoren të holluara, pra për të përgatitur një sasi rreth gjysë kilogram krip të aromatizuar, ne do përdorim rreth 15 pika, maksimumi 17 pika vaji esencial. Pra është një sasi super e mjaftueshme kjo. Pra në një sasi që mund të kemi, si këto sasit këtu që ne kemi të minimizuar, apo jo, sepse ne kemi përdorim shumë vogël. Absolutisht, kjo është pjesë e dekorit, le të themi, në rast se ne do marrim mundimin që të përgatisim një krip të aromatizuar, minimalisht do jetë një gjysmë kilogram, sepse nuk është se do shumë kohë, por nuk humbet asnjë vlerë kur ne e ruajmë të mbyllur mirë. Pikërisht prandaj po prezantojmë edhe një nga llojet e kavanozëve në të cilën mund të ruhet. Pra ajo mbyllet pothuajse hermetikisht. Do ta tregojmë në vazhdimësi, mund të jetë edhe një ide dhurata shumë e këndshme, pse jo, midis mikeshash.
Po, përzirjet më të përgjithshme, apo ato gjahasi më shpesh të kripës me qëfar esenca është janë kryesisht? Janë kryesisht esenca të relaksuese, është pa dyshim që është rëndafili, është shumë e mirë portokalli, limoni, por edhe levanda pastaj që është edhe për relaksim mendor, sigurisht për dhimbjet e kokës, për sinozitin, gjithashtu shumë e mirë. Kripa aromatike është e përdorur shumë në qendra estetike, gjithashtu në spa, për relax, sikurse e përmendet edhe ti, po në shtëpi? Po, unë do ngel të kjo pjesa shtëpi, jam shumë e lumtur për të gjitha zonjat dhe zonjusha dhe zotrin që kanë mundësinë që të frekuentojnë qendra spa, por jo të gjithë kemi, për arsye ekonomike, për arsye kohe, mënyra moderne jetesës, le të jemi të sinqertë, na ofron disa gjëra, por na merr edhe shumë kohë nga ana tjetër. Kështu që ne do t'rregojmë pranvisat se si mund ta përgatisin në shtëpi, domosdoshmërisht në rast se ne flasim për një banjo relaksuese, na nevojitet që të kemi një vask pra në shpinë tonë. Në të kundërt mund të bëhet për pjesën e këmbëve, duke qenë se është shumë problem myku në këtë sezon, duke qenë ndoshta cilësia e këpucës, i mbajmë veshur pothuajse gjithë ditën, cilësia e çorapes gjithashtu ka ndikon. Kështu që ne do fokusohemi të tregojmë edhe diçka për një banjo detox, le të themi, të këmbëve që mund të bëhet edhe çdo dark, thjesht edhe në një legend të thjeshtë, domethënë që ne disponojmë për rrobat ose diçka tjetër në shtëpi. Në agjendën në shtëpi mos të kufizohemi fare. Uji duhet të jetë ngrohtë apo jo? Uji është mirë në fakt për këmbët të jetë një legend i ngrohtë dhe një i ftohtë, kjo nxit qarkullimin e gjakut, kështu që në rast se është e mundur do ishte më mirë. Në rast se jo, pastaj do zgjidhni ujin e ngrohtë. Dhe mund të i hidhni për shembull veç kripën, veç varet esenciale, pra që do të bashkoheshin në masë apo duhet të marr masa kompakte? Mund të shtojmë, por siç tham ne në rast se kemi të para përgatitur dhe të mbrojtur mirë hermetikisht, ajo nuk mbet as gjë nga vlerat e vajt esencial, sepse kripa në vetvete nuk humbet edhe po qëndroi e hapur. Kështu që mund t'i shtojmë edhe drejt për drejt krip në Himalajave, në rast se kemi edhe krip të zezë, janë disa lloj kriprash që qarkullojnë, edhe kripa e zezë gjithashtu është shumë e mirë, mund t'i kombinojmë të dyja dhe të shtojmë pastaj vajin esencial, mund të shtojmë mentën këtu që vjen, është shumë e mirë për detoksifikim të lëkurës, mund të shtojmë gjithashtu edhe rozmarinën. Pastaj varet esenciale, siç tham, është levanda, portokalli, limoni, është ilang, ka një shumë llojshmëri vetëm varet esenciale që nuk mund t'i kufizojmë në 2-3 përdorime, sepse praktikisht vetitë e tyre, siç tham, antiinflamatore, analgjezike dhe antibakteriale i bëjnë të përdorshëm në një gamë shumë të gjerë për produkte që ne përgatisim ose shërbimesh. Fantastike. Sarane, sa herë vim takohemi më shumë të lumtur për gjithë gamën e produkteve që gjejmë këtu. Sot jemi veçanërisht të lumtur sepse kemi gjetur një produkt special që nuk ndodh ta gjesh në Shqipëri në formë të freskët, që është Kociperi apo. Po, edhe unë ndihem pak i llastuar, le të themi, sepse ishte një surprizë edhe për mua. Është më në fund edhe një prodhues i goji berry të freskët në Shqipëri, jam e lumtur për këtë, edhe pse preferojmë pjesën e egër, kuptohet, por janë dhe disa receta që mundsohen më mirë me produktin e freskët, qoftë për ta konsumuar thjesht siç është, madje të ftoje dhe ta provosh. Dhe si mund të konsumohet? Mund të konsumohet në këtë formë edhe e gatuar? Mund të konsumohet sheto, mund të konsumohet me musli, mund të kemi ëmbëlsira të freskëta, me kosin shumë e mirë, me drithrat për mëngjesin, goji berry është shumë e pasur në vitaminë C, antioksidantët, beta-karoten, kështu që ka një listë shumë të gjatë benefitesh pozitive. Po, ne kemi folur për të, po në formë të freskët e në këtë gjendje nuk e kishim para asnjëherë. Falenderojmë shumë që gjithmonë na surprizon me tilla gjëra, por sikurse ju tham që në hyrje të intervistës, këtë tryezë nuk e kemi përgatitur vetëm për dekor. Do të përgatisim diçka apo jo? Absolutisht, do doja të zgjidhnim 2-3 përbërës shumë të mirë, pra një nga këto është kripa, që është edhe tema jonë. Ne në Havan do përgatisim goji berin, do të bëjmë në formë paste, pra të shtypur, do t'i shtojmë edhe pak krip. Këtë jetë në formë scrub? Po, leta quajmë një scrub detoksifikues, mund të përdoret shumë mirë edhe për pjesën e ekzemave dhe psoriasis, pra mund të bëhet një scrub në zonat problematike.
është më mirë të përdoret në Havat në rast se është e mundur ose qoftë edhe me një pirun thjesht do pak durim, por që arrihet, është një frut i butë, goji berry freskët, kështu që nuk është asnjë problem. Edhe farat që përmban brenda, të kombinuar me kripën japin shumë mirë atë ndjesinë e skrabit. Mund të shtojmë vara vegetal, çdo lloj vaje që ne mund të kemi në shtëpi, përveç varave esenciale. Mund të jetë kokosi, bërtham kajsie, çdo lloj vaj vegetal praktikisht ose dhe ulliri që është edhe tradita jonë dhe një produkt që gjendet gjerësisht në që duam shumë në shtëpitë tona. Do shtojmë një sasi të kripës. Mund të zgjedhim edhe version të kripës më të imët në rast se ne duam që ta përdorim skrabin edhe për fytyrën. Të përzierin, ne mund të shtojmë çdo lloj vaji në rast se duam që ta përdorim për gjithë trupin dhe në varësi të specifikave të lëkurës. Në rast se duam hidratim, do shtojmë vajin e bajames, siç thamë makadamia, ullirin, bërtham kajsie dhe në rast se duam për dermatite, psoriaz dhe ekzema, do shtojmë kryesisht varat esenciale, duke na ardhur në ndihmë këtu edhe levanda, por edhe titriol, që njihet si antibakteriali më i fuqishëm për sa i përket vajrave esenciale. Kjo përzierje mund të bëhet vetëm me goji berry në këtë gjendje që e kemi ne, në gjendje të freskët? Ose do duhet që ne ta kemi zbutur paraprakisht në ujë, temperaturë, ambient i goji berry, të paktën për 4-5 orë, pra që të arrijë atë butësinë maksimale. Thjesht unë kisha dëshirë që edhe ishte një rastësi, siç tham, që ta prezantoja me goji berry të freskët. Fantastike. Sara, kush e kërkon shumë kripën aromatike? Janë qendrat estetike, spat apo edhe njerëzit kanë filluar që ta kenë në shtëpi, ta kërkojnë ta kenë? Në fakt nuk mund të kategorizohet, është çështje informacioni gjithçka. Unë e përmend gjithmonë këtë fjalë në dyqanin tonë, nuk lidhet gjithmonë me pjesën me nivelin ekonomik, le të themi, të secilit nga ne. Është më tepër çështje informacioni dhe si mundson secili nga ne të shpenzojë ekonomitë veta. Pra nuk mund të themi gjithmonë që është vetëm një stres më i lartë. Jo, dikush i njeh shumë mirë benefitet e kripës së Himalajës, edhe të kombinuar në rastin konkret me varat esenciale. Mendoj se gjithmonë ekzistojnë hapësirat për të gjithë një mundësi, nuk është një produkt që kushton shumë, kështu që mund të jetë i mundësueshëm për të gjithë. Që mund të bëhet edhe në kusht të shtëpisë? Absolutisht po. Dikush që dhe janë shumë përdorues të kripës të Himalajeve, mendoj se mund të veçojnë një sasi nga ajo që kanë marrë për gatimin e tyre, është kripë e pastër, kështu që nuk ka asnjë lloj problemi. Nuk është e thënë se duhet të blihet patjetër kripa e aromatizuar nga ajo sasi që ne kemi bler për gatimin ton, ndajmë një diçka të vogël dhe e përdorim edhe për këtë trajtim të jashtëm. Ne që në fillim përmendëm këtë kavanoz, si mund ta quajmë këtë enën? Apo e në përqeqë, shumë i bukur që përdoret për të mbajtur kremra, skrape dhe produkte ndryshme, por që ju i ofronin në formën e dhuratave, apo jo? Në fakt është diçka që unë e vlerësoj shumë kur marr një dhurat, ajo çka është e personalizuar, le të themi, pra ne mikeshat tona i dim se cilat ngjyra pak a shumë ju pëlqejnë, llojet e luleve ose të frutave, kështu që mund të kombinojmë një ide, është e thjeshtë, është ekonomike dhe vlerësohet sepse është përgatitur enkas për personin pra që ne po e përgatisim. Qoftë edhe me lulet e oborrit ose të komshiut ton, është shumë e thjeshtë të gjenden. Pra në një kavanoz që ne kemi të bardh, praktikisht mund ta dekorojmë me një centro që mund të jetë punuar në dorë, mund të jetë me një letër, mund të jetë të fytyrë zakës, ka ide shumë të mira. Ne do t'rregojmë vetëm pjesën e kripës, dekorit nuk mundem që ta mundsojmë për sot. Atëherë i kemi lulet dhe erzat në formën e freskët, por ne mund t'i thajmë shumë mirë midis një libri që jemi duke lexuar dhe ato do ruajnë përsëri ngjyrën e vet. Diçka shumë e bukur do ishte edhe pjesa e agrumeve, duke i thar ato në feta, është një dekor shumë i mirë, mund të jenë lloj-lloj lulesh. Pra praktikisht ne do t'i vendosim anash dhe pastaj do ta mbushim me kripën rreth e rreth. Mund të vendosim edhe petalet e trëndafilit të kuq, ndërkohë që na duhet të shtojmë një sasi të kripës. Ja, po ndihmoj, këtu kam më shumë. Dhe gradualisht do shtojmë një nga një edhe lulet që ne duam të përdorim për dekorin. Sa më shumë ngjyra, aq më e bukur do të duket vazoja, pra përdorim petalet e trëndafilit kuq, do përdorim rozmarinën
e freskët, duke qenë se ka edhe lulet prezente dhe e bën akoma më të bukur. Shtojmë edhe disa petale nga ana tjetër. Mund të shtojmë edhe pak mace flower. Kjo është dantilla e arës muskat, ka një aromë shumë të mirë dhe është shumë e dashur. Dhe do të vazhdojmë tani të mbushim sasinë e kripës. Disponojmë edhe në formën e thatë petalet, normalisht në rrasë e duam mund të shtojmë edhe disa nga këto, për të bërë dhe një kombinim ngjyrash. E theksuam që vazua duhet të jetë të mundësohet që të mbyllet në mënyrë hermetike, pra ne t'i ruajmë të gjitha vetit e varave esencial, dhe duke përdorur dhe një dekor të thjesht, sipër, sepse kemi ngjyrat e luleve, mendoj se është një dhuratë goxha surprizë e këndshme. Përsa ajo është shumë e bukur, është shumë e bukur dhe mund të mbahet edhe në ambientet e shtëpisë si pjesë dekori, vërtet shumë interesante. Mund të ketë kombinime nga më të ndryshmet, normalisht secili duhet të vëjë në punë fantazinë e vet dhe në varësi të stilit pastaj çfarë lloj lulesh dhe bimësh dhe erëzash disponojmë. Sara, të falenderojmë shumë për gjitha informacionet që ndave me ne dhe këto përgatitjet e vogla dhe këshillat që ndave me ata që ndjekin nga shtëpia. Kënaqësia ime, jeni të mirëpritur si gjithmonë. Faleminderit. Faleminderit shumë. Ndërkohë që ju e dini, mjafton pak kripë aromatike në një banjë me ujë të ngrohtë, qiri një aromatik dhe do ndiheni të relaksuar apo jo. Jo vetëm kaq, por do ndihemi edhe të çliruar nga ankthi, stresi, dhimbja e kokës dhe pse jo edhe dhimbjet muskulare. Faleminderit. Përshëndetje, unë jam Anjeza Maja nga emisioni Në Shtëpinë Tonë. Ndërsa unë jam Floriana Galliu. Për të regjistruar në kanalin e Top Channel në YouTube, klikoni këtu. Ndërsa për të ndjekur videot më të reja të emisionit tonë, klikoni këtu.